Jo Evropë pa shqiptar. Jo integrim pa identitet. Jemi në vitin 2025 dhe po, Shqipëria dhe Kosova janë më pranë Evropës. Të paktën kështu thuhet në letër, në deklarata të zbrazura politikbërësisht dhe në konferenca të mbushura me buzëqeshje diplomatike. Por e vërteta që thuhet është kjo, sa më shumë afrohemi Evropës, aq më shumë po largohemi nga vetja. A e shihni? A e ndjeni? Shqipëria e Kosova nuk i ngjajnë më arbrit të dikurshëm. Nuk i ngjajnë më kastriotëve, as Nora Kelmendit, as besës shqiptare, as trimëris, as burrëris, as mikpritjes, as shpirtit të lirë që na ka dalluar ndër shekuj. Po ngjajmë më shumë me Stambollin e erët të shekullit gjigje, me doket arabe që s'kan asgjë të përbashkët me tabanin ton, me ligjërime që i përkasin jo tokës son, por erave që s'na kanë dashur kurrë. Evropa nafton të heqim dorë nga vetja për të qenë të barabartë. Nafton të relativizojmë gjithçka që kemi qenë, fene, zakonet, emrat tan, historinë ton, gjuhën ton, veshjen ton, martesat tona, familjen ton. Na kërkon të jemi neutral, pa ngjyrë, pa formë, pa rënje. Por kur një pemë humb rënjët, s'ka më jetë për të. Dhe pyetja është, kush përfiton nga ky shkulje? Serbia. Po, Serbia. Sepse një shqiptar pa identitet është një shqiptar i dorëzuar. Një shqiptar i imposhtur. Një shqiptar që s'ka më asnjë flamur për të mbrojtur. Dhe kur s'ke më asnjë flamur për të mbrojtur, nuk je më as pengesë për armiq. Je tokë e lirë për të pushtuar. Je kujtesë e shuar, një emër bosh në një hartë që ndryshon çdo 50 vjet. A nuk e kuptoni që s'po na kërkojnë të integrohemi, por të zhbëhemi? A nuk e shihni që po humbim Skënderbeun në emër të korrektësisë politike? Po humbim Nën Terezën për të mos ofenduar fetë e tjera. Po humbim emrat shqiptar për të qenë më global. Po mbulojmë vajzat tona me perde që s'kan kurfar lidhje me traditën tonë, ndërsa i quajmë zgjedhje personale. Po i shesim zakonet tona për pak euro, për pak liberalizim vizash, për pak status kandidat. Ky nuk është integrim. Ky është zhbërje. Shqiptar, zgjoj gjakun e arbrit. Sepse e ardhmja s'është në harresën e të kaluarës. E ardhmja është aty ku rënjët janë të forta. Sepse vetëm një pemë që njeh prej nga vjen mund të rritet lart. Dhe ne vim nga lartësia. Nga malet që nuk i kam poshtur askush. Nga gjaku i martirëve që zgjodhen të vdesin për Shqipërinë, jo të jetojnë të gjunjëzuar nën perandori të huaja. Kthehuni në dritën e Skënderbeut. Kthehuni te e vërteta e gjakut tuaj. Kthehuni te flamuri kuq e zi që nuk ka nevojë për sqarime, për kompromise, për përkthime. Ai flet vetë. Dhe thërret. Shqiptar, bëhu sërish shqiptar. Para se të jetë shumë vonë.